Për te jetë i këtimit që mund t'i vëmë ne, Zoti Gashi, në fakt besoj e pat një ditë më parë reagimin e përfaqësuesve, drejtuesve të institucioneve të bashkimit Europian, qoftë kancelarit Gjerman Scholz, po ashtu nga ana tjetër edhe zonjës von der Leyen, e cila e vuri theksin tek presim konkluzionet e një hetimi. Në fakt, Zoti Muaxhiri, konkluzionet e kujt hetimi priten, sepse pyetja direkte ishte nëse do të vjen sankcione ndaj Serbisë për shkak të qëndrimit që ka mbajtur, qoftë edhe me shpalljen e ditës së zisë për persona terroristët e përfshirë në sulmin e 24 shtatorit në Banjsk. Po kjo është një pyetje që po bëhet edhe në Kosovë, sepse tash kemi edhe deklarata zyrtare, pra të zotit Scholz dhe zotin zonjës von der Leyen që janë duke u bërë hetime. Zonja Viola von Kramon, raportuesja, tha që pakoja e masave për Serbinë është gati, pra duket që në prapavi është duke u krijuar një proces i identifikimit dhe i validimit të atyre të gjeturave edhe të policisë të Kosovës, pra të gjitha ti armatimi, të videove, të identifikimit të njerëzve të afër të vuqicit që kanë qenë aty e kështu me radhë. Pra mirë, po duket që edhe BE-ja pret që raporti fajsues për Serbinë, apo edhe i vendeve të veç, ta zënë Gjermania, sepse në momentin nëse veç shteti Gjermanisë bën një raport atëherë, ai do të kesh pesh tjerë zakonshme, edhe pritet që në bazë të faktografisë të vijë deri te një konkludim. Pra, edhe dje ishte shumë rëndësi, ishin shumë rëndësi deklaratat në Tiranë, sepse u tha edhe zyrtarisht pra që është duke u punuar në këtë drejtim dhe faktet janë të pamohueshme dhe Vučići din shumë mirë pra që Serbia në një aspekt do të fajsohet. Tash, a do të bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë, apo jo mbetet shihet, sepse një gjë që po e tenton Vučići vazhdimisht është që tash vendos fajin e tij në raport me veprimet e atyre njerëzve. Pra, ideja është që ai po thot që ai nuk e di që ata kanë qenë një band e njerëzve cilët kanë lidhje me shtetin e Serbisë, por në këtë rast nuk kanë pas një urdhër të drejtë për drejtë. Pra, ky është tentimi i Vučićit që ta shfaqësoj këtë lidhje në hierarkike të drejtë për drejtë institucionale mes njerëzve. E qartë, po pavarësisht deklaratave, sulmi u mor përsi për të paktën në drejtim të organizimit nga ishën kryetari i listës serbe, partisë subjektit kryesor politik të katër komunat me shumicë, me popullsi, me shumicë serbe në veri. Po, de facto, dihet që serbet në Kosovë asë një hap nuk mund të bëjnë pa dirigimin e Beogradit. Pra, janë pra të qenit një nga drejtuesit e këti subjekti, mund të zhvesh pavarësisht për pjekjeve që po përpishet të bëj Vučić nga përgjësia dhe nga lidhja, pra mund të largoj? Po, unë mendoj që moralisht nuk do duhej, pra edhe realisht jo, por të mos harrojmë, Vučići është një dominues total i skenës politike në Serbi, rrjedhimisht edhe në kondikim të madhe, edhe në Bosnjë-Hercegovinë, edhe në Malëzia, edhe në Kosovë, pra është një faktor shumë rëndësishëm, një figurë shumë rëndësishme rajonale dhe identifikimi, stigmatizimi i ti si urdhërdhënës i drejt për drejt zyrtar i sulmit në Banjsk për mes tentakulave të ti do të nënkupton të edhe një loj blokimit të ti dhe një loj si me thonë bojkotimit të ti nga BE-ja dhe kjo rrjedhimisht do t'i bojkoton të edhe proceset. Pra, ne dim realisht se si është situata, por në një konstelacion dhe në një interes geopolitik, në base edhe BE-s i konvenon që të mbaj Vučićin të lënduar, por jo të blokuar.